Po. Përshëndetje dhe faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Të uta, po e nisim me ju, si ju kemi këto kohë, duke pas parasysh që shumë reagime dhe shumë shkrimet të ndryshme kanë bërbuj në fakt në rrjetet sociale për rastin e përfshirë. Faleminderit. Po, si më thonë, kam shumë shkrime që më shkruajnë portale, gazeta, krejt kohën. Po, desha mi faleminderu edhe njerë që të marrë me qindra mesazhe shumë pozitive, që të më japin kuraj ose në qitë ku shumë kam nevojë për ato. Edhe e shtresau të lëllës, po tash edhe këtë herë po kryqem. Të uta, apë nga të rëgën njerë prej fillimit që kur është hera parë që ke qenë në ordinancën e doktorit për trajtim dhe si rjedi pastaj gjithë shka që të edhe të përsh pa din dajti. E kam thonë edhe stërë thonë. Unë në ordinancën e ti krejt 4 ditë ka zgjotë, se unë se kam ditë atë shpetë se munën më përnu, asë se kam ditë që kanë me përfundu atë shpetë dhamët, asë për 4 ditë janë kryu komplet dhamët. Edhe që shë kam cejka dhe në tjerat. Në fillim kanë qenë shumë të vogla, po më basë si kam ikë për Gjermani, janë konë intenzive. Edhe, do tëtë nuk e qenë në knaqër me trajtimin, e doktorit pastaj ju anë këthyër edhe një shumë e parave, apo? Jo, nuk ka të bëj me knaqësi, se atë gjotë që e ka thonë në avokati tina, është deklarata ma absurde njëtë që e kam një, se unë e kam një gojë që shëshene, e kam një gojë shumë mirë edhe në që shëthojnë që sojnë e kur shkum përdur, nofëll, s'kum përdur kur një tem ato telat për mindrejt dhamë të adishka, për pomjet jashtë me ukon shumë mirë, për muaj më ka shkektu infekcion edhe më ka bo dhamë, unë e këm posë vesh një dhamë të prisht edhe më ka shkektu dhamë që krejt komplet dhamë. Se sot i kam postu edhe ca fotografi në Instagram temin ku shije që shukon, edhe që shijan të ashti që shi se cilin njeri, hiq pakon ekspert, mundet me vrejt. Po tash në qëfar pike është rasti, të diskutojmë pak edhe këtë pjesë, keni ha pa di, ndajti? Për pa di e këto gjona tjera mundet me folë avokati jenë. Po, pa tjetër, kemi edhe avokatin që të flasim pak për aspektin ligjor, zotri Kasiot Feka. Ju keni edhur poshtë akuzat rreth se çfarë ka thënë do të thotë doktori edhe avokati i tij. Flasim edhe nga aspekti ligjor mendimin e juaj. Nga aspekti ligjor, zonja Teuta në zyrat tona është paraqitur në muajin maj, ku na ka treguar, na ka njoftuar për raste dhe ne kemi vazhduar më sipër me një email paralajmërues për pronarin e tentafiksit, për shkak dëmave që janë bërë, edhe pse zonja Teuta ka alarmuar disa herë ato për mes telefonit edhe live, por i netës është përgjish, pasi që kemi njëftu me një email, avokatit ti në u ka këthy se nuk ndijen përgjësi i njëti, nuk mbon asë përgjësi morale, asë nuk ka qeni gasëm të kërkoj falje, asë nuk në ka marrë parasysh. Pas taj kemi vazhduar me një parasitin e kalëzimit penal, e po ashtu e me një padit civile. Kalëzimit penal pa kërfar boazë dhe pa intervistu zonet e uga, është që edhur poshtë. Pare nuk ka kërfar logike, asë ligjore, asë njerëzore, që një rast ku paracitit kalzimi penal të hudet poshtë pa o mërë pytje viktima ose pa o intervistu. Se në fakt, asë kush nuk e din ma mirë në zore se zonja të hudë. Ose të ke fundit, asë kush nuk e ka përretu ma kesh në zore se zonja të hudë, përshkak që krej po flasin dhe po meru me të, po në fakt kjo pivun pasua qdo dit edhe së dhe asoj dite. Zotri Feka, po... Janë kësyrë njërë parat në vitin 2018, pasta viteve u hap, prapë kjo qështje si që ndronë, ashtë tjela pak edhe këtë pjesë. Sepse keni sfundmi në rritin social në Facebook, e keni deklaru, në fakt e keni publiku një fotografi, një dëshmi tjetër me shumën e parave të kësyra. Cili do për jush mund të hatë rëgaj këtë pjesë? Po vazhdojë, në? I njëti pasi zonja të uti të regon se ka ndohë gabime dhe pasi që njëta vese intervenon në Gjermani dhe i të regon që përshka gabimeve të doktorit i ka krej këto përjetime dhe krej këto pasoja i njëti për ashtu për të arsëtu dherën e menimos i akthen 3200 euro shumën prej 3200 euro se cili kemi qëtë kemi kryer pun edhe jashtë ordinancav dhe nuk ka logik nëse puna është kryer mirë
një kthy shumë e parove, qofshin 3200 euro ose diçka tjetër, ose ma shumë ose ma pak. Nuk e kuptoj asun arsyen, po tash që krej problemi është prokuroria, ku e njëta nuk e ka intervistu zonën të ut, nuk ka marrë kur farë arsyesh, as faktesh prej soj, as prej neve se përfasu sojna, për rastin fjallë, po vetëm e ka hudhë kallëzimin penal. Ne jemi duke përgatitur një kërkesë për krye prokurorin për hapje të hetimeve. Për shkak që sipas nesh nuk ka kurfarë kuptime se të hudhë kallëzimin penal, kurse e njëjta të mos parashitet asnjëherë, të mos ftohet nga prokuroria apo policia për intervistim për rastin fjallë. Në rregull, Teuta, nëse veç nuk e diçka më shtun lidhje me këtë pjesë, ne po ndjekim fillimisht një video, po besoj që regjia ka gati me transmetu një video ku Teuta këtë video ja ka dërgu mjekut pra të ordinancës Dentfix, kështu që të shohim këtë video. 2 vjetë e gjysë në për mjek. Edhe një herë. E ti që ardhomi më kesh ka këtu. E ti që ardhomi më kesh ka këtu. Dhe të bëtonë, na javën tjetër ka marrë Kosovë. Edhe ka më bisedu me ty me avokatenit. A ma qysh, ma ke bëjsh tjetër. E të uta vetëse pam këtë video, edhe ke ndonjë komentë rreth kësaj? Për mua, unë vetëm deshta me pyet doktor Fejimin edhe avokatin e tina, se qësh ata e kishin një veten me po një vajzë tynën që gjendje që një më konë shpeshe e këtë gjendje, edhe plus më nga të smu edhe tashti më dalin media, më dalin deklaratat rajshme, kjo leqe e kalon njerëzimin të ashtë edhe marre. Se unë kom pi tri javë ditë veç qëmsht. Edhe... Se s'po mëjnë me folë, a banë me folë... Po, në regull, kuptojmë plëtsisht, dhe flasim pak me avokatin. Zotri Feka, si po qëndronë tash puna, qka do të ndodhë në vazhdim dheri në qfar pike keni arritë? Tash jemi duke punuar përgatitjen e kërkesës për mjë drejtu kërë prokurorit, për të cilë do të kërkurë rëgjimin e hetimeve. Është pak që kemi pasur kohë fundit disa raste të njëjta, pra vërsisht ku hudhën kallëzime penale pa kurfarë arsye dhe prapë duhet të rifillojë hetimet. Për shkak që është e pamundur, është e palogjikshme që është ka ndodhur kjo hudhje kallëzimit penal. Pa dashur me përmend me emrin prokurorin i cili e ka marrë. Do të thotë është hedhur poshtë kallëzimi penal nga prokuroria. Nga prokuroria. Po nuk ka kurfarë logjike. Kur Teuta nuk ku intervistu asër një hetë vetme, asë pej policis, asë pej prokuris për rastin. Edhe qysh ko kuptim ata me dit, ma mirë se Teuta ose se kush do tjetër, nuk jena këtë informu më aso intervistu zotë Refejima jo. Ndo që kanë hudhë kallëzimin penal pa intervistu asë ato, asë zonin Teut, edhe që ka podel këto. Podel që kanë hudhë veç pëse për te këtë vetë, për kush do tjetër. Nuk o kërfar kuptime, po besojnë që pavarësisht numrit ma të landëve, numrit ma të rasteve, zyra kërëprokurorit ka me pas parasysh edhe ka me marrë vendim për refillim të hetimeve, për rastin fjallë. Sidomos duke po gjendje ta që mba shumë video, foto, pagesa, dëshmi të reja, duke po gjendje e klientës tem, jashtë zakonisht të ranë, po besojnë që pa tjetër dur më hopë, edhe njëherë hetimet edhe me vazhdu procese, më zhvillu një proces hetimor i denjë, që është duhet, më ngrita të akuza edhe profesor këllimi i gjithë nejve është medalje vërtejta në shesh. Do të thotë, zonja Gashë nuk ka dhenë akoma deklarat nga, nuk është thirë, do të thotë nga prokuroria? As nga policia, as nga prokuroria, as një herë dëverme nuk e ka postë mëshme me deklaru për rastën. Edhe e verme e mosë që sojna kam betë medjatë. Ku të ashtë që u ka të në... Po, mund të ashtë dhe zonja Gashi. Se si kam liftu unë. Unë mu, në fillim, kur para si me hedhë, para me se me hapa këpadi, a thot atë këpadi.
Kallëzimin penal ose padinë. Po, doktor Fehimi më kërcënon të dhe më thënë se ti s'mundesh asnjëherë me qitë mu në mediat edhe ka fituat me atë kërcënim se më ka thonë në asnjë televizion kosovar, i kam krejt VIP-at nonën teme dhe i kam këtë televizionet e Kosovës jam sponsor nëse une, nëse ti e mundesh me dhoni të deklarat kundër meje televizionet kosovar, unë se kam o vetit mjek, ja që cilë që në ordinances. Edhe ka fitu se unë në plët televizionë jam shku, bilen dy televizionë e kanë posë edhe dokumentat krejt, me raportet mjekit, me akuza, me krejt, edhe kërkush nuk më ka dhonë mu heq drejt. Për qita, unë e këmë shku piku tjetër në Shqipërisë, a i s'ka mujtë me zgotë dorë në qaq largë. Edhe elhamdurillah për i Zotit, aty dulë në drejtë. Edhe besoj të drejtësia, se di, nuk po mdoket e drejt, nuk po mdoket normal, pa më vetë mu me mërdzu, të thonë që s'ka prova, unë e kam prova o njerës, kam prova shumë bile. Qfar prova është e uta? Kam prova dokumentat, muna më të që ta është edhe tri foto muna është mi postu, që është vetëm edhe një njerë, si e ta është maheret, që nuk ka lidhje me mjekësias me kurgjon, vetëm ti she fotografit, vrejhet, si u konë 2018 në goja em, që është qitash. Plus, ku dhëmët janë kotë mushën, vëtë se behantlung, i thojnë gjermanisht, shërim e rojës e ka ngarku me proteza anësh, edhe se cili ekspert mundet me vrejt, edhe kërkum botë nuk o, asë nuk e kom ditë kër jëm shku aty që për 4 ditë, ku shnoshet në botë, mu mjekim ka thonë, da s'kën të tytë lishtajnë, kjo ka mujtë me konë edhe me të mytë, për 4 ditë, unë i kom, ajmi ka bo mu me gjithë, me operacion mrena, mu i me po edhe në letër që ma ka shkru ajmu fletëshimin, a që shpiret, për 4 ditë, 5, mu ma ka kry komplet trajnimin, si, krejt që ka punu aty, mu i me po 6 orë, 6 orë, mund drejtë 23 vama, së 4, së janë kasë në kujtojtë, nuk mundet me ndosë kërpun botë, krejt mjekë në Turkinë, në Gjermani, janë ka shokë, janë ka shokë, edhe ka dëshmi të mjaftushme. Okej, ne i presim dhe ato fotografitë edhe doktoresha jem, doktoresha jem i ka shkru edhe doktor Fehimit, i ka bo lutje që të ketë mirë kuptim me mu. Nëse mundem më kysh ka këto, për të provat, i kena raportit e spitalit Gjermanës i zonet e utë dhe i pëse dënë, që e të regojnë se prej intervenimit që ka poste Zotre Fehimi, i ka nërë krejt dhim, pasoja që i ka tani, e njëta i ka poste disa intervenime kirurgjike në për spitalin e për Gjermani, për të cilat të gjitha i ka dokumentet, i ka edhe fatura që ka paguar, të ashtë shumë aja zakonisht të mdoja, por që nuk ka pas mësimi për aqit para prokurisë për shkak që t'ja kanë më nësu me dhonë intervist. E kanë hutë kalëzimi penal, po e intervistu hështë dëndume. E të uta, po vazhdo zë tri feka? Por po shpreshpojmë që pavarësisht e një e fecegu, pavarësisht numrit ma të londëve, pavarësisht nga kjesës, kërëprokurori ka me pas parasysht, në rastin edhe ka me i refilua në e rejtimit. Do të keni edhe dëshmit të tjera dhe po pritni që dilni ta quaj faqebardh në këtë pjesë? Do të janë këto pretendime të juaj, apo? Nëse veshë kemi disa raporte spitalit e Gjermane, ku të një datë e saktësojnë me plotni që krejt pasoja që zonat e uta i vuan sët i ka prej intervenimit të dentafiksi apo doktor Fehimi, besojmë që në fund ka me dojnë në favor zonës të utë. Këjtë rasti për shkak që besojmë në drejtësinë e sojnë dhe po besojmë që ka më zbardhë komplet rasti dhe në fund. Të uta po edhe për pjesën tjetër. Nëse të vej plasi vej për ngacmimi seksual është ma problematike për më provu. Edhe këto të dhëmë. Të dhëmë nuk është shumë problem më provu për shkak që ka pas në intervenim, ku e ka onë një faturë, ku e ka një raport për i doktor Fehimit, ku e kena një transfer, ku e njëti përshka gabimeve dhe që i ka bo, edhe përshka gjendis që është që zonën të ujë, vëndu si aktaj parat, që nuk ka kërfa logika, së kërfa sejnë se nëse... I keni pranu ju parat se zonja të ujë, apo? Mi ka sy, edhe më ka thonë se në atë kohë, i kam, se mjek të mundojshin mishëru rajtë, që kam cek edhe në tjetër në intervjist,
njëherë më ndoshën vetëm 4 implante. Ai më ka thonë, i kom thonë, ja kom qurë rehnunin, ja kom qurë pagesën, se qëtu 14.000 euro që i kom pagu, janë komplet me letra që i kom pagu në nga për spitale. Edhe i kom thonë, doktor më ka thonë, sa po të bohet, i kom thonë që kem karë 7.000, ka të utën e po t'i dërgoj komplet dhe 13.200 euro, dhe edhe 10.000 euro. Unë i kom thonë, jo, se nuk e di sa po shkan. Edhe tani me krejt kohen, ka thonë që, okej, okay, fund fundit, kena mu marrë veshën, fund të dollë krejt ndryshe. Edhe që e përmen një teme në nga cmit, po e ka prit vetëm mu bo 3 vjetë, edhe mas 3 vite që mos të kem drejton e ma të bëj ankes. Po fatë mirësisht, e lam durela kam shku të zotri Feka, edhe ma ka spjegu dhe me njëherë këm hapë padi penale. Edhe sa i përket për nga cmimin, une i kam, edhe për aty kam dëshmi, e kam dëshmin kër a i mu ma lyp Instagramin, asë një mjek, cili mjek ja lyp Instagramin, në zonjë që ka po vështë dyherë. I ke do të edhe këto dëshmi? E kam dëshmin ato, edhe kër unë pytë se a dalë unë najherë edhe ku dalë qëshja bëj me qikën tem, kër unë i largona pe teme, që interesoni mjekit, qëshe lo unë qikën tem, ose shka bëj një mjekit që interesoni, kër unë një ftar isha me familje, e kisha bëj një postim, të hunger book, a im shkrujte, pse stire me hunger mish, apo kuptan, edhe një doktor, për njëherë mu doke shumë njeri mirë në fillim. Edhe një doktor, kur ta logjikoj, nuk, si cili logjik, kur t'ja kop, nuk i lypet një njerit snapchati, vetëm pse, as nuk, peja tina e kom su, snopin, se a i snopi ish nuk ruhen ato bisedat. Edhe i kom edhe për këtu faktet, po në kom dosht me, mus mi shku se dhe apo kupton, ato është dhe familja dhe gjithë kush, a mo kom desht që kjo pun të vjen të hapet, a nëse dënë me shku dhe dere atë, edhe ato muna mi hapë, edhe ato më i miqitë të dëshmi. Se i kom, njëherë kom ndu që janë pëshi, po tanë mes a i klodit kom hi edhe i kom nëzërë. Zonja Gashin i takuar, pas taj ndë njëherë tjetër me doktorin, apo nuk i një takuar as njëherë më? Jo, a i ka ardhë, një, dy, tre, më ka që video qëto, po si a kom kësi kur më, më ka që video qëto 10 km nga të me, edhe kom posë kërkesa që, cili mjek, tani ata po thojnë, jo, cili mjek i the dikuj po vip me t'i ndrejt dhamë tonë me t'i ndrejt të shpia. Cili normal, mjek e bën qëto, asë një mjek se bën qëto. Edhe nuk, edhe kur ka ardhë në Zvicër, vetëm s'ma ka dhonë dimen mjekësore, vetëm pse unë s'kom pranu me dalë me to, me ardhaj këto, ju kom bo fiksim, tashti, ju ka bo fiksim edhe puna dhamëve që shështë, ma përzike her me ato, her këto, me ardhë dojke të une. Vecë pse unë s'kom pranu, a ju më dërgonë mund Kosovë, edhe mas më ramë të më thëtë, se ti nuk pranovem, që i të më pozit keqe para një gjatë midjës, të zaka, se di qa e ka post, edhe më thetë, unë jam jashtë, po mundesh me ardhë edhe te unë t'i paguj krejt. Kush është ai? Tani prej aty, të në kam thonë, tani mua ku me eksplodu, s'ka mujtë mua, unë vetëm, a din dikosh, qëfar vujtje kam përjetu une, so që dikoj një dhamë që i dhemë, nuk mundet pa e marrë një hapë ose diçka, mund ka dhimë 24 dhamë, ka pas momente se kom thonë, mu gjupe i balkonit, mujt me dëru, ku marë pika Norofen. Zonja Gashi, ju kuptojmë plësisht, kështu që po ndërprejmë me ka, që dim që është një tim e ndjeshme, kështu që po shojmë edhe për mua shumë e ndishme, për dikan të bojnë, për mua është me të vërtit shumë shumë e ndishme, edhe jam lopë si që kështë, për gjithë shka, se cili që do me vedi shka, e kam një avokat, edhe mundët të më... Në regull, zënja gashi, po edhe deshta me faleminderu juve, edhe ketë njerëzit të shumë shumë mirë, asë njo, të betohem që deshtash asë një mesaj nuk e ka marë negativ, plot mesajja ka marë si në Instagram, si i faleminderojnë ka zemra njerët se shumë po mjopin një farë mbështetje. Faleminderit shumë zënja gashi, faleminderit edhe avokatit ju i zotri Feka. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë.